Jeremia, kapitulli 39. Në vitin e 9 të Sedekias, mbretit të Judës, në muajin e 10, Nebukadnesari, mbreti Babilonis, erdhi me gjithë ushtrinë e tij kundër Jeruzalemit dhe e rrethoi. Në vitin e 11 të Sedekias, në muajin e 4, ditën e 9 të muajit u hap një çar në qytet. Tër princat e mbretit të Babilonis hynë dhe u vendosën te porta e mesit. Nergal Sharetseri, Sangarnebo, Sarsekimi, kreu i eunukëve, Nergal Sharetseri, Rabmagu dhe tër princat e tjerë të mbretit të Babilonis. Me tipar, Sedekia mbreti Judës dhe njerëzit e luftës u ambathën, duke dal natën nga qyteti në për rrugën e kopshit mbretëror, në përmjet portës ndërmjet dy mureve, dhe morën në rrugën e Arabahut. Por ushtria Kaldeasve ndoqi dhe arriti Sedekia në fushat e Jerikos. Kështu e kapën dhe e çuan te Nebukadnesari, mbreti Babilonis, në Ribla, në vendin e Hamathit, ku shqiptoi gjykimin e tij mbi të. Pastaj mbreti Babilonis bëri që të vritej mbi te Sedekia para syve të tij në Ribla. Mbreti Babilonis bëri që të vriten edhe tërfisnikët e Judës. Urdhëroi gjithashtu t'i nxjerrin syt Sedekias dhe lidhi me një zinxhir të dyfisht prej bronzi për ta çuar në Babiloni. Kaldeasit i vënë flagën shtëpisë mbretit dhe shtëpive të popullit dhe shkatëruan muret e Jeruzalemit. Pasaj Nebuzaradani, komandanti i rojeve, e çoi në robëri pjesën e popullit që kishte mbetur në qytet dhe ata që kishin dezertuar nga ana e tij, së bashku me pjesën e popullit që kishte mbetur. Por Nebuzaradani, komandanti i rojeve, la në vendin e Judës më të varfrit të popullit që nuk kishin asgjë, duke dhënë në atë kohë vreshta dhe ara. Por përsa i përket Jeremias, Nebukadnesari, mbreti Babilonis, kishte dhënë këtë urdhër Nebuzaradanit, komandantit të rojeve, duke i thënë: "Kape, mbaj syt mbi të dhe mos i bëj asgjë të keqe, por sillu me të siç do të të thotë ai." Kështu Nebuzaradani, komandanti i rojeve, Nebuzazbani, kreu i eunukëve, Nergal Sharetseri, Rabmagu dhe gjithë oficerët e tjerë të mbretit të Babilonis, dërguan të marrin Jeremia nga oborri i burgut dhe ja dorëzuan Gedaljahut, birit e Ajakamit, birit Shafanit, në qëllim që ta çonte në shtëpi. Kështu ai banoi në mes të popullit. Fjala e Zotit ju drejtua Jeremias, kur ende ishte i mbyllur në oborrin e burgut, duke thënë: "Shko dhe folje ti opasit e Bedmelek, duke i thënë: Kështu thot Zoti ushtrive, Perëndia e Izraelit: Ja, unë po i realizojnë mbi këtë qytet fjalët e mia për shkatërrimin e ti dhe jo për të mirën e ti. Dhe atë dit, ato do të vërtetohen para teje. Po atë dit unë do të të çliroj, thot Zoti, dhe nuk do të biesh në duart e atyre prej të cilve ke frikë. Po, unë do të të çliroj pa tjetër, dhe nuk do të biesh nga shpata, por jeta jote do të jetë për ty si preja jote, sepse ke vënë besimin tënd tek unë, thot Zoti."